Presidenti Ilir Meta sot u shfaq para mediave me mask, një muaj pasi është bërë me detyrim. Unë ftoj qeverin të reflektoj, asnjë s'i reflektova unë. Me këtë tregoi edhe shqetësimin për situatën e pandemisë së Covidit, ndërsa kërkoi masa të menjëhershme nga qeveria. Jam shumë i shqetësuar për numrin gjithmonë në rritje, të numrit të prekurve dhe fatkesisht edhe të numrit personave të cilët kanë humbur jetën. Në këto kushte mendoj marrën masat menjëhershme për të frenuar këtë përhapje masive të Covid-19, është tepër domosdoshme që qytetarët duhet të testohen, qytetarët duhet të trajtohen me protokolle mjekësore të qarta dhe të miratuara me përgjegjësi. Duhet garantuar shtrati spitalor për ata qytetarë të cilët kanë nevojë, kur sëmundja ka treguar zhvillime të paparashikuara dhe rreziku i humbjes së jetës është i lartë. Notën më të lartë për qartësi ndaj situatës pandemike i dha Lulz Zimbashës. Ndërsa stafin e tij e konsideron të përforcuar sa i përket situatës, tashmë që në institucion ka edhe Edmond Panaritin. Në sjelljen e tyre për pandemin kanë qenë excellent. Opozita në vlerësim tim ka notën 10 për përgjegjshmërinë që ka treguar përgjatë gjithë krizës së pandemisë. Duke qëndruar tek Lulz Zimbasha, ABC pyeti presidentin dhe për akuzat e kryeministrit se i ka qenë hetues i UÇK-s dhe Komisionin e Partisë Socialiste për të nxjerrë në dritë të gjitha faktet. Tani që ngre parlamenti komision për akuzat e martit, kjo është turpi më i madh që bën kali Trojës, sepse dihet se kush i fabrikoi akuzat e Dik Martit, se cilat vënde dhe cilat shtete e mbështetën, e sponsorizuan, edhe kërkon të heqë nga ta dhe të fusë përçarjen me ditë shqiptarë. Meta sqaroi edhe vizitën e një jave më parë të ish këshilltarit të tij për sigurinë, Bahri Shaqiri, në kryeministri. Ish këshilltari ka qenë për çështje që kanë të bëjnë me forcat armatosura, në një takim me drejtorin e kabinetit të kryeministrisë, të kërkuar prej saj. Një ditë pas kërkesës zyrtare, kreu i shtetit edhe një herë kërkoi SPAK-ut që të hetoj për veprimet e kuvendit për ligjin për metrologjin, ndërsa tha se tashmë korupcioni nuk po kryhet më në ndorë, por hapur në ditë me diell.